قلبان أربورية أربورية يام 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 إجاك دردان شيبرية شيبرية يام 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 تروبيان جاك دردان موري جاك دردان يام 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 غابلورا يبي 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 بيا فورا هدوان شيبرين يا بيرانا نبريستين يا شكوبي نوتين شيبه شيبه نبيري يا ماتيبو يام كورتار الفابيتي شيبتا تي براي تري ما بي منام يوغا يامبل يوغا يامبل نسارا شندرون كوتي اوتام بريترون فير بيس ديال اندريتون بيران ديا بولون جيرو كاسترا مالا كاسترا غوري تاك ما غوري تا تي بيلينا بيكا لاها كوري ران كوري ران داري باشا Mendimi keni për sistemin arsimon Shqipëri? Sistemi arsimon Shqipëri është shumë i zhvilluar, por duke qënë se ne jemi vit eksperimental, se jemi maturant të parë që i vim nga 9 vjeçarja, besë se da kemi pak dështirë se të ambientojmë. Ju i mbarut provimet? Po. Ku keni vendos studionin? Në Tiranë, më qef, në rrasë në jebet, ekonomik. Si është niveli papunësis në Durrës? Niveli papunësis në Durrës është gëgjaj lartë, themi drejtën, se njërzit po thuj se gjithë njerëzit mundohen që t'jenë gjithë mund në kërkim diçka e tre, po duke qënë se Durrës është një qytet ku jo gjithë punë gjendën, njerëzit gjithë mund ngelin. Sistemi arsimor ka bërë parime në së dyrë, kurse propozia sa po vinë përritet. Qëfar propozimi keni ju, si mund të zgjidhet kjo çështje? Ose di, do është të qeveria marri masat e dura. Ju vetë jeni student, apo keni? Unë kam përfunduar shkollë tani punë, për në mendim, po. Jenë punë? Po, po shumë e vështirë për gjithër punë. Jemi ndetur e kopa punë. Faleminderit ju, Anësofi. Faleminderit ju. Është në regullë, është shumë korrekt edhe me provime që dham të shi, shumë, dhe me thanë shumë isak. Ju jeni fakultet? Jo, më barova gjimnazë. Për qëfar të konkuroni? Mendoj për mjekësi, po nuk jam sigur nëse fitoj. Qëfar mendoni për nivelin e papunësisë në Shqipëri dhe konkretisht në Durrë? Durrës papunësia shumë e lartë, nuk ka shumë vende pune. Edhe ne që jemi të rinj nuk kemi mundësi për punësi. Ku mendoni se çalon ky proces? Pse ka shumë papunë? Po edhe këto që merren me drejtimin e procesit nuk është se bëjnë punën e tyre shumë saktë, korrekt. Ju urojmë sukses. Faleminderit. Faleminderit. Çfarë mendimi keni për sistemin arsimor në Shqipëri? Çfarë them, vajzën time ka marrë rruka 4 vjet, edhe masterin, edhe nuk po stabilizohet me punë. Fakti më i freskët. Si është niveli papunësisë në Durrës?
Ka shumë papunësi. Sa mendoni se duhet të riformatohet në këtë sistem që të funksionojë më mirë? Po, mos ketë, si thënë, si ta themun këte. Mos ketë korupcion? Korupcion, kjo është e para. Se me qenë do ishin sistemu edhe ato që kanë marru më për para shkollun. Për shumë, që rrim pa punë. Ju vetë jeni punë? Jo. Që do, unë kam vajzën që është rrej me 2 fëmijë. Kam marru ka 4 vjetë. Edhe nuk ka punë, thënë. Nuk ka, nuk ka se është korupcion, se punë ka. Qërë thënë? Faleminderit. Faleminderit dhe juve. Së ramë në dëmë farë. Arë si morë në Shqipëri? Nuk e kuptoj fare vjetjen.